Kur një falje bëhet më e fortë se një fyerje, një moment ndërgjegjësimi nërbëbëv në një shtëpi ku tensioni rritet çdo ditë, ku fjalët shpesh dalin më shpejt se mendimi dhe ku emocionet dominojnë logjikën, është shumë e lehtë të gabosh. Por ajo që e ndan një moment të zakonshëm nga një moment i rëndësishëm është ajo që vjen pas gabimin. Dhe pikërisht këtu hyn situata mes Rogertit dhe Mirit. Fyerja që u përdor ndaj Selinës, një nga ato shprehje të rënda që nuk kanë vend në asnjë debat, ishte një nga ato momente që kalojnë çdo kufi. Jo thjesht sepse është fjalë e rënë, por sepse prek dinjitetin në mënyrën më të drejtpërdrejtë të mundshme. Është një lloj gjuhë që nuk sulmon veprimin, por vetë personin. Por ajo që ndryshoi rrjedhën e kësaj situate ishte ndërhyrja e Rogertit. Ai nuk zgjodhi të heshtë, nuk zgjodhi ta relativizoj situatën. Përkundrazi, ai e vuri në pa gabimin dhe kërkoi diçka shumë të thjeshtë, por shumë të vështirë në atë ambient, përgjegjësi. Fjalët e tij, imagjino si do ndiej nëna jote po të ofendonin ty kështu, nuk janë thjesht një argument. Janë një thirrje për empati. Një përpjekje për ta nxjerrë situatën nga loja dhe për ta kthyer në realitet. Sepse shpesh brenda asaj shtëpie njerëzit harrojnë një gjë thelbësore, çdo fjalë që thon nuk bie në boshllët. Ka familje që dëgjojnë. Ka njerëz që lëndohen. Dhe kur e vendos veten në vendin e tjetrit, ose akoma më fort, në vendin e familjes së tij, perspektiva ndryshon menjëherë. Reagimi i Mirit për të kërkuar falje publikisht është një moment që nuk duhet nënvlerësuar. Në një ambient ku krenaria shpesh dominon, ku askush nuk do të duket i dobët, të dalësh dhe të thuash kanë gabuar është akt force, jo dobësie. Është një hap prapa për të rikthyer një minimum respekti. Kjo falje nuk e fshin atë që u tha. Fjalët e rënda nuk zhduken. Por ajo bën diçka tjetër, tregon që ka ende ndërgjegje, ende kufi që mund të rikthehen, ende një vijë që mund të rindërtohet. Dhe ndoshta ky është mesazhi më i rëndësishëm i këtij momenti. Sepse në një shtëpi ku kemi parë fyerje, përplasje, tensione që shpesh dalin jashtë kontrollit, një moment reflektimi dhe falje është si një pauzë. Një kujtesë që pavarësisht lojës, njerëzilluku nuk duhet të humbas. Rogerti, në këtë rast, nuk fitoi një debat. Ai ngriti nivelin e tij. Ai tregoi që mund të jesh pjesë e lojës pa humbur sensin e drejtë dhe të gabuar. Ndërsa Miri, duke kërkuar falje, bëri diçka që publiku e vlerëson gjithmonë, pranoi gabimin. Sepse në fund njerëzit nuk janë perfekt. Gabojnë. Nxehen. Thon gjëra që nuk duhet. Por ajo që mbetet është si reagojnë pas kësaj. Dhe ndoshta, në një reality show ku gjithçka matet me vota dhe strategji, janë pikërisht këto momente, momentet e ndërgjegjësimit, ato që tregojnë më shumë për një njeri se sa çdo lojë.